Një tjetër vatrazjarri është aktivizuar në qarkun e Kuksit. Vatrazjarri u shfaq gjatë pasdites së djeshme në vendin e quajtur Firza Qemës në fshatin Kishaj të bashkisë Has. Zjarri ka përfshirë masivin pyjor të këtij fshati në një terren tetë të vështirë dhe në distancë të largët nga rrugët automobilistike. Prej mbrëmjes së djeshme është punuar nga ekipet e shërbimit zjarrfikës të bashkisë Has bashkë me punonjësit të shërbimit pyjor, ndërsa era po favorizon përhapjen e tij. Sipas informacioneve të Komisionit të Mbrojtjes Civile, në këtë vatrazjarri janë angazhuar 30 forca të repartit ushtrak 11-20 të Kuksit me një mjet zjarrfikës dhe një mjet transporti, 50 forca të bashkisë Has dhe të shërbimit pyjor. Ndërkohë në dy vatrat e tjera aktive të zogeve në Tërpoj dhe Letaj të Hasit, po punohet për izolimin e tyre. Sipas burimeve në vendngjarje, janë rreth 200 forca prej të cilave 100 i përkasin ushtarakëve komando, ndërsa pjesa tjetër zjarrfikës dhe punonjës të tjerë të angazhuar. Në fshatin Peraj, në kufirin me Gjakovën, zjarri ka shpërthyer disa mina luftarake, prezenca të cilave mendohet të jetë që prej luftës në Kosovë në vitin 1999. Nxitur nga kjo situatë, punonjësit e shërbimeve zjarrfikse dhe të tjerë të angazhuar për shuarjen e kësaj vatre kanë ndërprerë proces të punës, duke i lënë vendin forcave ushtarake, të cilat po monitorojnë në mënyrë të specializuar këtë vatrë zjarri. Vatrat janë aktive e që po ndihmohen jo vetëm nga temperaturat e larta dhe thatësira, por edhe nga erat e forta të kësaj zone.